Tem dite fakti që kreu Komisionit të Sigurisë në Parlamentin Shqiptar nisi letër kreve më të rëndësishëm të shtetit Shqiptar ku paralemron destabilitet politik në vënd. Ju keni ndjekur edicionet informative në Agon Channel për gjatë kohëve të fundit, cilet në mënyrë të vijueshme në përmjet kronikave, asaj që ndoste, denoncimeve, akuzave, shantajeve, gjitha, paralemroj një situatë vërtet të vështirë, një vjesh që parathot një dimër të acartë. Po kur këtë gjë e thot, kreu Komisionin Sigurisë në Parlamentin Shqiptar, shqetësimi është aty i dukshëm. Do të analizojmë pse mbritëm deri në këtë situatë, nga se kërcënohet realisht politika shqiptare ditën e sotme, dhe pse zgjedhësit, pse shqiptarët sot kanë të vështirë të kuptojnë për ballë akuzave, ku gishtin ja drejtojnë krerët e lartë politikës shqiptare njëri tjetrit. Për këtë arsye, në studio kam ftuar një ndër aktivistët më të rëndësishëm, një zë i fortë, gjithmonë denoncues, akuzues, avokat, zoti Altin Goxhaj. Mirëmbrëma, zoti Goxhaj. Mirëmbrëma, kënaqësi që jam. Faleminderit që jeni në Agon Channel. Në fakt, situata e jashtëzakonshme kërkon masa të jashtëzakonshme. Kështu kemi thënë gjithmonë, Agon Channel është në një situatë jashtëzakonshme që me sa duket shqiptarët në qershor ndoshta nuk e kuptuan bashmir, por tashmë kuptojnë që është pjesë e simptomës të një situate të përgjithshme. Absolutisht. Dua një perceptim tuaj të parim. Ju flisni, ju keni fjalën me të cilin komunikoni me qytetarët. Një media e cila gjendet sot në këtë situatë prej 4 muajsh, me shiritat e sekuestros, ku shteti nuk merr përsipër të çojë deri në fund misionin e tij, edhe kur pronari i televizionit është përballë drejtësisë, çfarë emri vini? Unë kam shprehur një vit më përpara, në shtator, si sot një vit, që po fillon një politikë e re censure në gjithë televizionet. Dhe ju kujtoj që në 7 orë u mbyllën 16 emisione, 15 emisione televizive dhe një kanal radio. Dhe heshtën të gjithë, heshti dhe opozita. Heshtën të gjithë sepse ishte pjesë një skeme që i dha shenjat e saj në dhjetor, janar, shkurt dhe mars më vonë, derisa erdhën zgjedhjet lokale. U mbyllën shumë televizione sepse ishte një politikë e re televizive e qeverisë shqiptare për të marrë kontroll gjithçka. Agoni nuk mund të merren kontroll. Arsye ishte sepse pronari Agonit nuk ishte pjatë e kontrolit si kanë mediat lokale shqiptare. Ishte shumë e fështirë për të marrë në kontrol një televizion italian. E them italian kuptimin e një skeme menaxhimi administrimi, po dhe politike italiane që ka ky televizion. Që do të thotë, vetëm rrugë kush ishte të mbyllë. Rasti juaj është rasti ku bashkojnë dy shkaqe, është një shkak i pazareve që bën kryeministri shqiptar me globet caktuara jashtë Shqipërisë, cilat kanë probleme sepse nuk janë zoti fitojnë gjyqjet me pronarin tuaj. Dhe nga ana tjetër ishte pazari që ai bëri brenda networkut shqiptar televiziv, që ti kishte gjithë televizionet në favorin e vet, si pasojë një konkurrence caktuar, dhe të realizonte mbylljen e vetmes dritare që mund të ishte pa kontrolluar në çdo moment. Ne e dim shumë mirë që mediat shqiptare në një formë apo në një tjetër që të mbijetojnë, nuk mund ta nxjerrim këto dot me reklama televizive. E pamundur. Do thotë që duhet të ketë mbrapa televizionit një praktikë caktuar financiare që vjen nga kompani, burime të tjera që vetë pronarët kanë këtyre mediave. Dhe është e qartë që në Shqipëri, po nuk e patë mirë me qeverinë, nuk e nxjerr dot fitimin e një kompanie, sepse qeveria ose ta bllokon ose favorizon konkurrentin tatë. Dhe ky është një filozofi. Në këtë mënyrë politika ka kontrolluar median dhe politikën e saj editoriale. Kemi 25 vjet që s'ka shqiptar që nuk e di këtë gjë. Dhe natyrisht që Agoni ishte një çiban i huaj në kuptimin i çiban italian në këtë kapje të medias, dhe vetëm zgjidhje për qeverinë ishte që ta mbyllte gojën duke i bërë një bllokim. Dhe unë si avokat do të kujtoja një detaj shumë të rëndësishëm. Jemi përballë një palishmërie totale, sepse administratori shtetëror i kësaj kompanie, që është caktuar nga shteti në kohën e sekuestrës, ka shkelur ligjin, kodin e punës, duke mos i lejuar dhënien e rrogës punonjësve të cilët i kanë kontratë. Nuk ka marrë përsipër asnjë nga përgjegjësitë që burojnë, pavarësisht se ky është një precedent. Mund t'ju garantoj, si avokat, që shkelja e ligjit që ka bërë administratori publik në këtë rast është e paprecedent, pasi dihet shumë mirë që një administrator publik rreth parë do të zbatojë ligjin. Pastaj të tjerat. Domethënë, më interesuar administratori publik në çdo vend botës është për të zbatuar ligjin sa fitimi. Në rastin tuaj është një situatë absurde, ku vetë administratori publik shel ligjin në mënyrë të hapur, sepse bllokimi i rrogave të punonjësve nga administratori publik është kelje e hapur e kodit punës. Kodi i punës e përcakton qartë, erdhi fundi muajit, paguaj rrogën. Administratori ka bllokuar pikërisht këtë element dhe mënyra se si sjellai juridikisht kapet në çdo lloj forme ligjore. Por pyetja është ku ta kapësh, në cilat gjykata? Në këto. Në cilat gjykata? Në gjykatat ku gjykatësit merr personalisht telefon kryeministrit. Unë jam avokat dhe më ka rastisur 3 gjyqe që vetë qeveria shqiptare në 2 raste zëvendës kryeministrit dhe një rast vetë kryeministri të kenë marrë telefon gjykatësit ku un kam proces gjyqësor si avokat që mbroj interesa qytetarësh, ku janë përplasje interesa. Këto gjykatësve nuk ju beson dhe vetë Edi Rama dhe po aq dhe kryeministri i vendit është ai që më përsipër të bëjë dhe prokurorin dhe gjykatësin sepse nuk e beson. Rasti juaj është një rast që ka kuptuar çdo kusht se si funksionon sistemi. Domethënë, ju keni shërbyer dhe një rast pozitiv për të kuptuar njerëzit çfarë po ndodh.
Shqipëri. Ne kemi pagëzuar presidenti, gjithçka që është duke ndodhur. Ju vërtet thoni që në cilat gjykata... Cili televizion do guxonte, mbas rastit tuaj, të ngrinte kokën. Më gjeni një televizion. Kur arrinte bën të... Si shihni sot mediat shqiptare, edhe politikat e tyre editoriale? Kokullura. Të rreshtuara? Po, po. Për shembull, mund të kafshojnë gjithë ditës në Erion Veli, mund të kafshojnë gjithë ditës në ZVS kryeministër, po kur vjen puna e kryeministrit kafshojnë vetëm për atë pjesë që quhet politik, po për gjërat thelbësore, po ta shohësh, mediat mbajnë anën e pushtetit sepse e dinë që po nuk e bën këtë punë, do të bllokojnë kompanitë e tjera me të cilat financojnë televizionet. Megjithatë, kjo është një lajm i keq për publikun, sepse media në fakt duhet të shërbejë interesit tim në këtë rast. Është lajm i keq që do fitoni gjyqin, ky është lajm i keq. Jo, ndoshta lajmi tjetër është që lajmi tjetër është që vërtet këtu, cilat janë gjykatat dhe këtu ka pikpyetje. Për arsye të këtyre pikpyetjeve po ndërmerret një reformë e rëndësishme në drejtësi. Fakti që pronari juaj ka çuar çështjen në një gjykatë të OKB-s, tregon një zgjuarësi shumë të madhe. Janë disa gjykata, është Strasburgu dhe gjykata e Arbitrit. Tregon një zgjuarësi shumë të madhe profesionale ti që ka shkullur fare nga territori ku mund luani interesa dhe influenca. E dyta, unë kam parë dosjen dhe kam kuptuar që ky është gjyqi i fituar nga Beketi në arbitrazh dhe kjo është një lajm i keq për Shqipërinë. Është një lajm i mirë për lirinë e medias, një lajm i keq për qendrojmë pak tek lajmet e këqija për Shqipërinë. Ne punojmë tek televizioni në një pjesë madhe jemi shqiptar, jetojmë në të vend dhe na shqetëson përditshmëria. Përditshmëria me cilën ballafaqohemi si profesionist, si prindër, si qytetar të këtij vendi. Sot kreu Komisioni i Sigurisë, Spartak Brau, ka çuar një letër krerëve më të lartë shtetit shqiptar, presidentit, kryeministit, kreut parlamentit e kështu me radhë, në cilën paralajmëron destabilitet politik në vend. Sot duhet ishte në alarm e gjithë Shqipëria. Është kreu i Komisionit Parlamentar të Sigurisë. Fakti është që kur preken interesat e kryetarit të parlamentit, kryetarit të LSI-s, mirë Shqipëria rrezikohet nga destabiliteti sipas Spartak Braus. Po në fakt ky destabilitet në këtë situatë e rëndë ka 2 vjet që po ndodh për ditë. Në Spartak Brau ka heshtur. Sot e ngren zërin sepse janë prekur interesat e tij. Po faktikisht Shqipëria është në një situatë emergjente. Shqipëria është në një situatë që do thoja më të keqe se kurrë ndonjëherë në këto 25 vjet, është gati 97 në një pikpamje të caktuar. Jo sepse do të ketë në opozicion do ndalin rrugët do rrëzoj këtë qeveri, se s'ka opozitë për ta bërë këtë gjë. Por për faktin se Shqipëria po shkon drejt një falimenti total si politikë dhe si ekonomi dhe si shoqëri do thoja. Ka një plan që unë kam konsideruar prej 2 vjetësh, e kam nxjerrë në media, aty ku kam mundur dhe në rrjetet sociale që në 2017-ën ka një agjend për të falimentuar ekonomikisht Shqipërinë sipas modelit grek. Dhe për ta nxjerrë në ankand dhe agjendë kujt? Agjendë e qeverisë, agjendë e kryeministit Edi Rama. Dhe kjo agendë është një agendë që është shkruar jashtë Shqipërisë. Unë sot kam dhe para 2 ditësh kam botuar në mediat sociale një dosier se pse Rama ndodhet në Amerikë këto ditë. Dhe kam nxjerrë me fakte të marra nga Amerika, gjithë faktet janë anglisht. Kam marrë nga Financial Times, kam marrë nga Harvard University, kam marrë nga disa dëmë. Po, transparente, dalje e Edi Ramës në takimet, konferencat e zhvilluara, fjalimet e mbajtura, ka një agent publike. Ka një agent organizuar nga George Soros dhe e këtë shkruar në datën 28 nga Financial Times që Shqipëria negocion 500 milion euro, gjysë miliardi euro, eurobond, dhe nga anë tjetër ka një takim shumë të rëndësishëm me përfaqësuesit e Fondacionit Soros në New York, ku do të ketë kaftuar dhe diasporën shqiptare në Thonjza. E them Thonjza sepse ata kanë krijuar prej 2 vjetësh bashkë me Fondacionin Soros dhe me Kokalis Program. Kokalis, Sokrates Kokalis është një miliarder i famshëm grek, i akuzuar në 2002-shin në Roma, 2001-shin në Rumani si i spion i Stasit dhe i Stasit të Republikës Demokratike Gjermane pra të kohës komunizmit dhe i KGB-s, dhe BBC-a kanë nxjerrë të dhënat plota se si ekziston dosja e vërtetë e një spioni të rus që quhet Sokrates Kokalis. Dhe kjo ka bërë bujë në Greqi, por u bllokuar për 24 orë lajmi nga shefi i shërbimeve sekrete greke nesër në 2001-shin kur doli lajmi. Ja do ta shpjegoj, i cili tha që askush mos flasë për Sokrates Kokalis, sepse Sokrates Kokalis është një patriot grek që mbron interesat e Greqisë në rajon dhe më gjerë. Sokrates Kokalis ka një program që quhet Kokalis Program, i cili është pjesë e kësaj agjende që ka financuar George Soros për Shqipërinë dhe që quhet Growth of Economic Growth of Albania. Është programi, ky është një program që ka sjellë në Shqipëri 21 këshilltar të George Sorosit për 2 vjetësh ministrit të Shqipërisë, në 7 ministri. Dhe unë kam nxjerrë sot të gjitha të dhënat me emra, me mbiemra, me fytyra, me CV të çdo këshilltari që ka sjellë Soros në Shqipëri, dhe këta po përgatisin gjithë reformën ekonomike të Shqipërisë dhe gjithë ato ligjet e bukura siç është ligji i turizmit për shembull, që ja marrin tokën një privati dhe hapin një privati me anë të urdhrit të shtetit. Pra e shikoni si pjesë e njëjtë strategji? Ka 2 vjet që po ndodh, Ramën ju e mbani mend 2014 tetor nuk ndodhi në Shqipëri, apo jo? Ishte kur u bën ndeshja e Serbisë, ishte në Amerikë. Ka 10 ditë dhe ka shku me 12 vet. Çdonte një kryeminist 12 ditë në universitet huaj. Ishte në këtë program dhe un kam gjetur fotografi sot dhe dhënat konkrete se si Rama është pjesë e këtij programi dhe është në shkuar kjo kontratë në tetor 2013, direkt mbas armëve kimike, kur bëri marrëveshje me armët kimike Rama.
Dhe ky program i cili ka kryuar një rrjet shqiptar në Amerikë, fake, do të them fake për shqiptarët, që është një rrjet i rrem, virtual, sigurisht i vërtet, që ata përfaqësojnë në gjithë diasporën shqiptare dhe financimin e ka bërë Soros, Kokalis, pra ky spioni grek që është në shërbim të Greqisë, dhe gjithë profilit diasporës shqiptare në Amerikë, gjithë studimin me paratë e qeverisë shqiptare dhe të fondacionit Soros, në kuadër të këtij programi të këtij grekut që sapo tha Sokrates Kokalis, e ka bërë një maqedonse, kam zërdhë civilin e maqedonse sot, dhe kush është ajo? Nuk ka ndodhur 100 vjet që diaspora shqiptare këtë pas në influencas greke dhe as në një fuqi tjetër përveç Amerikës. Është hera e parë që diaspora shqiptare i është dhënë si domain një Sokrates Kokalis dhe George Sorosit. Kjo s'ka ndodhur, po them, në 25 vjet apo 100 vjet. Pavarësisht se diaspora shqiptare në Amerikë ka një artikulim, ka një... Nuk ka një diaspora të organizuar. Pavarësisht, po zëra kësaj ka pasur, grupe, sigurisht. Të Shirama ka hyrë në lojë bashkë me Soros dhe me Sokratesin për të kryuar një përfajsi. Dhe kjo përfajsi synimin e ka që t'i vendoset në tav Partisë Demokratike Amerikane, Hillary Clinton, sikur është gjithë diaspora shqiptare, në mënyrë që Rama negocioj bashkë me Sorosin dhe me Sokratesin, që Rama pranon në Washington. Ju e dini që Rama nuk shkenë në Washington për 2 vjetës, apo jo? Që nga shtatori jemi sot që po flasim, 2013, u bë shtatori 2015, Rama nuk ka një shkelje të këmbës tij në Washington. Dhe kjo bëhet sepse Amerika ka bllokuar Rama të shkelë në Washington. Tani ata po negocojnë, po fusin hundët në atë tryezën e madhe, luftës madhe elektorale që ka Amerika për shpinën e bardhë. Ku lobimi funksionon, le ta pranojmë. Por që siç është Amerika, si që lobimi është njëjë me ligj, si që ndodhin me armët kimike që dy gigant po luanin poker, rusët dhe amerikanët, dhe ky xhuxh ma xhuxh jonë u fut në një tryezë si takonte dhe ju dini se çfarë ndodhi më pas. Është e njëjta histori që është një histori artificiale, një histori sa juar virtuale, që Ramën e gënjen mendja me ato megalomaninë e vet, por dhe me interesat që luan, që do të përfaqësoj diasporën shqiptare si vot në Amerikë për votën pro Clinton kundër Bushëve. Do të thënë, është nga ato fantazitë e Ramës. Në fakt, çdo kryeminist shqiptar e ka dëshiruar një lloj fantazie të tillë. Gjithmonë është folur për mundësitë e lobimeve. Por në Amerikë nuk lejohet. Në Amerikë nuk lejohet. Në Amerikë nuk lejohet. Kjo që po bën Rama në Amerikë është pjesë e negocimit të 500 miliard euro bond, sipas Financial Times ose sipas meje. Dhe Rama ka pas dhe takime pikërisht për këtë gjë sot dhe nesër. Dhe ai ka George Sorosin që kujdeset për këtë pjesë në vogël. Dhe ndërkohë gjithë reforma që po bëhet në Shqipëri me ligjin e turizmit, me ligjin e rrugëve, me ligjin e me kodin penal, me çdo gjë që bëhet, edhe reforma drejtësi, po bëhet nga ekspertët e Sorosit prej 2 vjetësh në qeverinë shqiptare. Pra është një lloj austeriteti apo shtrëngimi që sipas ju shkon në kulminacionin e një strategjie që në 2017 më kërkon Shqipërinë në default. Unë do të shoh një kronikë së bashku, sepse në fakt është e lidhur drejt për drejt me atë që po ndodh ndaj biznesit. Ka një alarm nga ekspert ekonomist, majtë të djathtë duket se nuk ndahen edhe në qasjet e tyre, majtas apo djathtas, për mënyrën e zhvillimit dhe modelin ekonomik të Shqipërisë, cilët japin shqetësimin për atë që është duke ndodhur ndaj biznesit vogël dhe biznesit madh. Jo vetëm një problematik që lidhet me shtrëngimin ndaj atyre që ofrojnë vende pune, por edhe për shkak se mund të krijojë një precedent të shtetit shqiptar përballë gjykatës së Strasburgut. E ndjekim pak, lutem kronikën e dytë. Gjobat e reja për biznesin të miratuara nga parlamenti shqiptar kanë habitur dhe ekspertët ndërkombëtar për faktin se ato janë 10 fish më të larta se ato të mëparshmet. Theo Aleksandris, një ekspert i të drejtës europiane, ka thënë për agjencin Birn se Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut ka akses për të rrëzuar ndryshimet në ligjin e procedurave tatimore, pasi masat sipas ekspertit janë disproporcionale. Ato sipas tij duhet të jenë në proporcion me dëmin e shkaktuar ndaj interesit publik. Eksperti Aleksandris thekson se masat shkelin parimet e të drejtës europiane dhe këto shkelje mund të vendosin shtetin shqiptar përballë penaliteteve shtesë nga Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut. Eksperti arsyeton se 500.000 lekë gjobë për një faturë fiskale të palëshuar ose punonjës të padeklaruar është një bare mjaftueshme për të falimentuar çdo biznes të vogël në Shqipëri. Shumica dërmuese të cilëve vështirë se kanë më shumë se sa 500.000 lekë kapital. Gjobat prej 10 milion lekë për shitje pa faturë tatimore nga ana e bizneseve të mëdha, pavarësisht se sa është masa evazionit të kryer, konsiderohen nga ekspertët si të mjaftueshme për të vënë në kushte falimenti një pjesë jo të vogël të këtyre bizneseve. Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut ka shqyrtuar shumë raste të gjobave tatimore. Ekspertët japin dhe një shembull konkret në vitin 2007, kur Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut cilësoi Greqinë fajtore për dhunim të nenit Numoni të drejtës të pronës, për shkak se gjoba që ky shteti kishte vënë një kompanie të shpallur fajtore për kontraband me mallrat e aksizës, i shkaktoi një dëm të madh ekonomik. Për masat e gjobës nuk janë automatikisht të tepërta sipas vendimeve të ndryshme të gjykatës, por konsiderohen të rënda në ato raste kur vendosin personin ose kompaninë e gjobitur në kushte të vështira financiare.
E duke marrë shkas nga rastet të tila, ekspertët argumentojnë se gjobat e miratuara nga Parlamenti Shqipëris, javën e shkuar, mund të mos jenë automatikisht në kundërshtim me të drejtën europiane, por kanë potencialin për të bërë të tila në rastet kur praktikohen dhe shkaktojnë dëme të konsiderueshme financiare, deri në vënje në pikpyetje të mbijetesës të biznesit të gjobitur. Kjo kronik ndër tjera kërkon të tregon të përveçisht agendave të nënkuptuara, më lini të kemë benefitin e dyshimit deri në fund edhe për ato që deklaroni ju, zoti Gojaj, po shteti shqiptar do gjendet në një moment përballë drejtësisë ndërkombëtare. Pra përveçisht agendave të nënkuptuara, nëse do të ketë një default falimentim për Shqipërinë, çfarë mund të ketë kryeministri apo lobimet e tjera afër edhe larg Shqipërisë, do gjendemi në një moment përballë këtij fakti. Ja, kam një pyetje për ju, në kuptimin e vazhdimit të komunikimit me mua. Besoni që janë kaq budalli këta qeveri shqiptare që po e çojnë biznesin dhe të rënimit, dhe papunësin, kaq të madhe dhe gjithë të eksot që po krenë? Në fakt, po të citoja Einsteinin, është me sigur për budalla lëkon. Po gjitha këshiltarë të huaj që e kanë pushtuar e qeverin shqiptare? Nuk i njo. Unë i njo dhe kam pa që civitet të tyre të regojnë që nuk janë budalli. Unë kam besuar dhe kam që kur kanë pushtet që deklaroj këtë fakt, që këta kanë një plan për falimentimin e Shqipërisë dhe unë kam arritur këtë konkluzion bazuar ke një histori nga 92-shit deri në 2013 derisa Erdi Rama në pushtet, duhet të di se kush e sponsorizon dhe kush e lëviz të lloj skeme. Biznesi shqiptar sot është planifikuar që o të falimentoj, o të shesi aksionet, o të fali aksione për pushtetar, o të lëshoj tregje, o të lëshoj koncesione për disa kompani që janë pro pushtetit. Sot ka dalë një lajm shumë interesant. Ka dalë lajmi se si shteti ka përzgjedhur për kontroll tatimor një numër të selektuar kompanisë gjëja në risk. Ndërkohë që numri i kompanive të cilat janë në risk është më i madh se ato që kanë përzgjedhur qeveria. Si një kampion. Asnjë nga kompanitë e riskut nuk është kompani e Koçë Kokdhimës. Mund t'ju kujtoj një detaj shumë të rëndësishëm. Para 4 vjetësh ka plasur një skandal në fushat elektorale në vitin 2011 ku tregohej se si Koçë Kokdhima kishte 2 milion euro, në fakt dollar, taksat papaguara në Bashkinë e Tiranës. Një person që ka kompani që kanë 2 milion dollar të papaguara taksa, natyrisht që në kompetencën e vet do të jetë në risk apo jo. Asnjë kontroll tatimor kompanive të Koçë Kokdhimës nuk është parashikuar. Dhe dihet shumë mirë që Koçë është një person që kron gjithmonë dyshime për evazion fiskal. Dhe kjo tregon që shteti shqiptar ka një plan, një agent që disa biznesi përzejnë nga Shqipëria dhe dhënat e bankës shtetit tregojnë që shumë kompani tuaja po lëvizin kapitalit nga Shqipëria po i çojnë jashtë. Dhe kjo ndodh sepse ata nuk dihen më të sigurt për të lënë kapital për investim. Është pohuar, kjo gjë është pohuar edhe nga institucione ndërkombëtare, largimi investitorëve të huaj është një fakt ne përgjatë gjithë verës e kemi pohuar, kemi dhënë faktet, shifrat, kjo është e vërtetë. Largimi investitorëve të huaj, i cili është justifikuar dhe me klimën jo të favorshëm ndaj biznesit, me një politikë fiskale shtrënguese dhe mos garantimin e reforma në drejtësi fiskale, reforma në drejtësi fiskale bazuar tek gjobat e reja që ka vënë qeveria, janë unike, janë të paimagjinueshme. 10 vjet burg për shembull për evazion fiskal në Amerikë që është vendi më strikt kësaj gjë është 5 vjet. Dhe aty luhet për miliona dollarë. Ka një entitet fundëm drejtësie është Strasburgu, siç e dëgjuat edhe në këtë rast, cilat nesër do të jenë fatur për shtetin shqiptar. Ky është një plan që synon ndërkohë që sa të vi 2017-a, këta të bllokojnë sa më shumë biznese, të zënë territoret e tyre, të zënë tregjet e tyre. Kanë lindur shumë kompani të reja që kanë fituar të kenë pozita dominante në treg. Ju kujtojnë që në telefoninë celulare, një kompani e cila para 3 vjetësh ishte një vlerë minimale në tregun shqiptar, sot është nga më gjigantët që ka Shqipëria. Kanë folur media, kanë bërë fokus dhe kreun e agjencisë kombëtare të këto lloj kompanisë janë krijuar si kërputet pas shiut gjatë momentit që erdhin pushtet rilindja, të regon pikërisht që biznesit për i kapin pak nga pak pushtetarët e kësaj qeveria. Për të ndarë qëfar, në një vënd ku qarkullon shumë pak para, ku janë byllur jo, Shqipëria ka shumë para. Qëfar para e qarkullon ka shumë para, ka pasurit pak Ministri ka folur për pasurin e... E disa bën një tokë mbregdet. Sa? Një tokë mbregdet sa bën. Sa bën një kompani që ka një treg, për shembull, po themi cigaresh, apo alkoli, apo po themi pjesë freskuese, apo mishi, apo salami. Këto ne nuk e kuptojmë dot. Po kur kupton se çdo thot një kompani me fuqi dominante në treg, atë fitime është e zakonshme. Pasi janë konsume që ndodhin përdit nga konsumatorët. Dhe po të kapë nga dita në ditë, sot Banka Botërore shpreh shqetësimin në rënje nivelit të konsumit, mos harojmë që ai mbështet në pjesën më të madhe në llokmën e luanit, nëse ta quajmë kështu, rritjen ekonomike. Në Evropë, për shembull, matet e rënja e biznesit, matet e rënja ekonomike një vendi me mallrat e luksit. Në Shqipëri matet me rritje, në Shqipëri matet me të kundërt, me rritjen e konsumit të ushqimit buk. Eksakt. Pra, kur shtohet buka si konsum, tregon që kanë rënë produktet e tjera dhe produktet e tjera kanë rënë gjitha. Që do thotë, ne kemi një krizë ekonomike bazuar ke uria, bazuar ke varfëria. E dini kush është gjëja më e rëndë që ka ndodhur në ekonominë shqiptare këtë periudhë kohë? Cila? Pak njerëz e diskutojnë këtë gjë sepse kjo tregon që nuk është në vëmendjen e shumë njerëzve. Është bllokuar me urdhër qeverisë shitja veresie e ushqimeve.
Çdo shitës minimarkete sot Shqipëri ka frikë të hapeverisje, sepse jo vetëm që e gjobisin, por e fusin dhe në burg dhe arrestojnë, dhe ja bllokojnë dhe mallin, dhe e fusin një çështje penale dhe fusin gjobat e të mërshme. Sepse kjo qeveri ka ndërmend të prodhojë një eksod të ri. Një eksod i cili prodhoi eksodi po ndodh. Jo, një eksod më të madh. Ky që keni parë s'është asgjë. E thotë edhe vetë Ramës, keni parë asgjë akoma. Plani i Ramës është që nëpërmjet eksodit të marrin presion Evropën, në mënyrë që ata të japin paratë që i duan. Po nuk e funksionon kjo skemë. Edhe në takimin e Vjenës u larë që thotë që Europa nuk ka ndërmend të pranojë këtë presion. Këto politika fiskale, ku diskutohet buka e gojës në fshat dhe në periferi, në zona suburbane, ku tashmë shitsi nuk kemë dot asverësie, kriza uris çfarë nuk prodhon. Dhe eksodi ka përqen nga ato të kohës kaluar, që ishte me skafe. Ju i mbani më skafe të Shqipërisë. Po kishim vitin që kishim harruar, po jo. Në momentin që Evropa mund të bllokoj politikën e liberalizimit vizave, ju do shihni skafe të prapë qarkullit, që çojnë klandestin shqiptar, jo civilian. Dhe koncepti është që politika që po ndjek qeveria shqiptare ndaj biznesit, është një politikë qartas e dukshme hapur që të bllokoj biznesin për të afruar sa më shpejt atë që quhet një gjop të madhe të borxhit shqiptar dhe ajo që thoni dhe ju mes gjykatës së Strasburgut të një ngarkese akoma më të madhe, shtove rastin Beketi që kur ai fitoi gjyqin i merrte nga 100 milion tjerë këtyre, shtove historinë me Çezin e tjerë tjerë dhe ju do kuptoni shumë mirë që axhenda e Ramës për të falimentuar Shqipërinë sipas modelit grek është drejt rrugës realizimit saj. Dhe s'ka kusht ta ndaloj, ky është problemi. Ajo që shqetëson se qytetarët pa kuptojnë në këto raste, për shkak vetë asaj që thatë, mediat përgjithsisht të rreshtuara, diskuri politik i cili shpeshherë përdor distraksionin, pra shpërqendrimin, hedh një shashk diku për të tërhequr vëmendjen, por është një aferë e cila është në diskutim, e cila ka kushtuar plot 600 milion euro shtetit shqiptar. Do flas për çështjen Çez. Sot Partia Demokratike ka hedhur një dorashk, ka kërkuar miratimin e një projekti ligji i cili do të mundësonte një hetim ndërkombëtar, gjë cilën vetë krye parlamentit Ilir Meta ka kërkuar duke vënë gishtin tek amerikanët për të siguruar një hetim të plotë të çështjes. Meta ka zgjeruar që në kohën e privatizimit sot Partia Demokratike ka folur pikërisht për këtë periudhë që ka të bëjë me marrëveshjen, e arritur për të shmangur arbitrazhin. Si shikoni fundin e kësaj historie dhe çfarë do të kuptojnë qytetarët? Ajo që më thuaj. A mund të më bëni pyetjen si shikoni fillimin dhe fundin e kësaj historie? Jo vetëm fundin. Këto që janë fillimi të kësaj historie, fillimi... atë që sheh Lulzim Basha apo atë që kërkon Ilir Meta? Atë që shohim ne si organizatë konsumatore, se kam deklaruar që në atë kohë. Gjithë marrëveshja me Çezin që ka bërë qeveria shqiptare në kohën e doktorit ka qenë një marrëveshje e gabuar. Banka Botërore sot ka ngritur duart lartë dhe nuk do t'ia di varësi se ka ndërhyrë në këtë. Dhënia e Çezit, dhënia e Çezit çekëve ka qenë një skem e dështuar që pa filluar dhe Banka Botërore s'mund të ngritë duart. Ekziston një letër, po të futet në internet kushdo që më na sheh, të shkruaj Altin Goxhaj, letër drejtuar Bankës Botërore në 2011. Po. Jam drejtuar në atë kohë Bankës Botërore dhe ata refuzuan të japin përgjigje, më dhanë një përgjigje me një rresht. Që ne nuk mund t'i japim dot përgjigje. Kjo ka qenë, nuk kam nxjerrë në media, keni dhe Gazeta Shekulli po doni dhe gazeta tjera. Është letra që kam çuar Bankës Botërore për politikën e saj me Çezin dhe si ajo fshi të duart, por faktikisht kishte duart pistë të zhytura në këtë histori. Në historinë e Çezit janë përfshirë zyrtarët e qeverisë Partisë Demokratike në atë kohë. Dhe një nga personat që ka ndikuar më dëm ndaj konsumatorëve ka qenë Leno Bozdo, që ndërtoi të gjithë politikën konsumatore në dëm të konsumatorëve, dhe sikur të kishin pas një politikë tjetër, Çezi sot nuk shpëtonte dot vetëm nga dëmi që kishte bërë konsumatorëve. Dhe vetëm fatura e konsumatorëve shqiptar që mund të shkonte Çezi, mund shkonte në favor të konsumatorëve dhe shtetit nga 200 milionë euro. Kthehemi pastaj se çfarë ndodhi. Qeveria shqiptare e kapi me vonesë se si kishte falimentuar në skemën e vet. Dhe në 2012-ën qeveria e Partisë Demokratike e bllokoi Çezin. Dhe ishte zgjidhje e dur. Më pas erdhën në pushtet këta që kishin bërë marrëveshje me Çezin që kohë përpara. Do ju tregoj një detaj që kam treguar edhe në media në 2011-ën. Në 2011-ën ka dalë Lir Beqa në televizor në datën 10 janar. Dhe kanë nxjerr dokumenta të vjedhjes Çezit ndaj konsumatorëve. Në datën 11 kemi parë live në televizor se si përfaqësuesit e Çezit kanë hyrë Partia Socialiste. Pastaj ndodhi se 1 janari. Unë kam çuar në prokurorinë datën 20 janar, një ditë para 1 janarit, një dosje për të vërtetuar vjedhjen që bënin kredet e Çezit duke shtuar fatura konsumatorëve me energji e pamatur. Dhe kam çuar aty për kërkim për hetim edhe Ilir Beqa u tërhoq nga denoncimi sepse ai kishte provat e krimit dhe i fsheu ato. Dhe vite më vonë, kur erdhën në pushtet qeveria socialiste, këta bën një marrëveshje të padëgjuar, të paparë, ekstreme do thoja, që ti falësh Çezit 600 milion dhe ti vesh edhe 100 milion tjera shtetit shqiptar për t'ia dhënë prapë Çezit. Dhe siç e kemi parë, tash janë edhe 100 milion tjera. Kjo shkon ja 800 milion euro kjo historia e dështimit të Shqipërisë me Çezin. Dhe dini çfarë ka ndodhur në burgjet e Shqipërisë? Janë arrestuar 15 qytetarë shqiptar, faturistë të Çezit, me akuzën që kanë shtuar në faturë zërin e energjisë pamatur.
në dosjen e tyre që nuk e jep gjykata, nuk e dorëzon as avokatëve, është qartas bukur dhe hapur, që s'ka asnjë lidhje faturisti me asnjë faturë të energjisë pamatur, sepse kjo është një çështje e sistemit. E programeve automatike do të disponojnë gjithë dokumentat dhe këtë javë që jemi, unë do të paraqes para medias një dosje se si janë arrestuar 15 qytetarë shqiptar për shpëtuar Çezin nga përgjegjësia penale. Pra, për të shmangur përgjegjësinë e drejtuesve të Çezit, kompanisë çeke që rriste faturat e konsumatorëve nëpërmjet një termi energjie pamatur që vetë erë nxorit palishme, janë sakrifikuar. Kanë gjetur nga 160 faturistë, 15 prej tyre që janë nga Veriu, janë me Partinë Demokratike ose të përsekutuar. Unë kam dosje se cili nga personat, po bën një dosje që do t'ia çojë gjithë ndërkombëtarëve. Janë zgjedhur sipas. Janë në 160 veta, më fal, 160 faturist, janë zgjedhur 15 veta që as nuk shquhen në kryet listë, as në fund listë, janë nga mesi i faturimeve që kanë bërë, që akuzohen për një veprim që nuk e kanë bërë. Veprimi i tyre është, kanë marrë një pyetje automatike në pajisin që ka dhënë Çezi për Tiranën, se Tirana ka bërë Çezi një program pilot me një pajisje quhet DPA. Në këtë pajisje dilte emri i konsumatorit. Dhe për disa konsumatorë që kishin fatura të papagura sipas Çezit, dilte një pyetje, ka apo s'ka energji? Dhe quhesh kodi 98 në server, por tek faturistët quhesh a ka. Dhe këta kanë dhënë deklaratën, ka apo s'ka? Po kanë thënë ka energji. Dhe këta e marrin këtë dokument, e transformojnë, e konvertojnë dhe në prokurori, prokurori që është kushëriri i parë i drejtorit këtyre faturistëve, që është konflikt i pastë interesi, ka quar në burg 15 njerëz, 15 muaj dhe grati ka majtur në arrest shtëpie dhe janë akoma në arrest shtëpie. Dhe kjo bëhet pas një dosje, pas një dokumenti, ka 20 seanca që shtyhen gjyqjes, nuk paraqitet prokurori. Unë kam parë një situatë skandaloze ku gjykatësit marrin urdhra direkt nga qeveria dhe kjo skem pse bëhet? Është pjesë e asaj marrëveshjes që është miratuar në parlament, që kompania Çes të mos marrë përgjegjësi çekët, po të marrin përgjegjësi gjemsa fukare, gjemsa viktima pa mbrojtje pa mbështetje. Por arsye që lidhen me luftën politike të krerëve aktual ose jo, projektorët janë drejtuar tek çështja Çes. Unë do të jap një argument para gjithë mediave, si avokati i konsumatorëve, punë që e bëj prej vitit 2005. Kompania Çes është bërë një marrëveshje në 2013 kur ka qeveria Rama, deri në 2014, me ndërmjetësin e George Sorosit dhe Bankës Botërore. Këtë ja publikisht. Është bërë nëpërmjet Bankës Botërore sepse Banka Botërore ka zhytur duart në historinë e Çesit personalisht shumë rënd. Ata nuk mund të shmangin kjo përgjegjësi. Sot u shmangën. Nuk shmangen dot sepse ata janë pjesë e gjithë negociatave të qeverisë Berisha dhe të qeverisë Rama me Çezin. Kanë qenë pjesë e tyre. Pra dhe për privatizimin dhe për arritjen e marrëveshjes për shmangen e arbitrazhit. Dhe Banka Botërore ka ushtruar presion në favor saj marrëveshje. Qeveria Rama e ka shitur këtë marrëveshje jo thjesht për votën që thuhet në Bashkimin Evropian, se budallëk ta mendosh që është vetëm vota. Janë lutur shumë para këtu, janë 600 milion plus 100 plus 100. Shkojnë 800 milion nga xhepat e taksapaguesve shqiptar. Nuk është një marrëveshje për 80 milion, është 800 milion. Janë paratë e taksapaguesve shqiptar. Të cilat nuk mund negociohen thjesht me një votë në Bashkimin Evropian. Duhet kuptojmë që këtu na duhet shumë interesa financiare të pushtetit aktual dhe të ndërkombëtarëve. Dhe sot? Dhe ndërmjetësi kësaj historie ka qenë Banka Botërore e influencuar fort nga George Soros. Pse? Sepse George Soros njihet në gjithë botën që në zonën e rajonit ton, pra në Ballkan, ka rol shumë influent në Bankën Botërore, tek CEO-t e tij. Kur është martuar George Soros dhe ka qenë në dasëm Edi Rama dhe dy shefa qeverisë, një liberist dhe një estonist, që Rama ne ka dhënë si lajm gjithë bota, Reuters dhe gjithë agjencitë botërore që Edi Rama ka qenë antar, ka qenë i ftuar në dasmën e George Soros, ka qenë i gjithë bordi i Bankës Botërore dhe i FMD-s në dasmë. Janë si lajm showbizi, thënë. Jo, nuk janë showbizi. Kjo çështë e grupesh interesi, influencash. Un kam kaq vjet që denoncoj Bankën Botërore si pjesë skemës Soros në Shqipëri, sepse kam parë që të gjithmonë projektet e Bankës Botërore kanë qenë me ekspertët e George Soros në Shqipëri, ata që luajnë me fondacionin Soros dhe me linjat e tjera të pushtetit aktual. Dhe historia e negocimit të 800 milion jo 600 milion eurove që janë falur Çezit, nuk është një histori thjesht e një votë në Bashkimin Evropian, por ka ndarë lekët grupet mëdha interesi. Ku ne si një vend i vogël përdorim një vështirësi vendit të Afrikës që përdorin për të prodhuar para. Dhe nuk, nuk është rreth parë. Do të hetohet kjo çështje? Ka shans kush të hetohet? Kush ta hetoj këtë çështje? Do ta hetojnë ndërkombëtarët, ndërkombëtarët. Partia Demokratike ka çuar një iniciativë në kuvendin e Shqipërisë, i ka hedhur dorashkën e sfidës pikërisht kryetarit të kuvendit për ta punuar në agjendën ditë. Është implikuar në çështë djali i një nga personat e vendosur të Bashkimit Evropian, që ka qenë deri dje një nga njerëzit kryesorë që mbulonte Shqipërinë. Po. A është kompania Çes një korporatë evropiane? Po. A është qeveria shqiptare procesit? Po. Kush do ta hetojë? Këta i kanë gjithë lidhjet. Kush është në gjendje ta hetojë këtë gjë? Amerika ka, unë nuk zhytem, unë nuk i zhys duart në këtë pisnik evropian. Amerika po, deklarata e ambasadorit amerikan që është e qartë. Pse? Se s'mund të zhysin duart në një pisnik. Po kërkesa e Zotit Basha sot atëherë? Kërkesa e Zotit Basha është lidhur shumë ngushtë me atë që do të kishte bërë Basha para 2 vjetësh. Në momentin që kjo marrëveshje u miratua,
nga parlamenti, duhet ishte quar në gjykatë kushtetuese. Dini gjyta këtë quar? Jo. Pse se quan? Se quan sepse nuk u interesonin ta çonin, sepse edhe pjesë që mund të kishin bërë vetët, kështu mbuloheshin si histori. Pra ju mendoni që për shkak të pamundësisë së hetimit të kësaj çështje, nga gjykata ndërkombëtare, është një show dhe luftë politike. Si shikoni treshën Rama Meta Bashat vendosur të... Këtu që Meta ka zhytur duart në këtë histori, e di dhe Lopa. E ka kuptuar gjithë. Këtu që ke të gjithë përfshim të histori, e di dhe Lopa. Që Rama vetë është njeriu që i ka dhënë, ka falur Çezit 600 milion plus 200 milion, se këse di e kjo histori, këtë e di dhe Lopa. Koncepti jemi përballë një skeme ku është e përfshirë gjithë pushtetin politik. Dhe unë nuk besoj që kur do të hetohet ashtu siç duhet, por mendoj që iniciativa është e drejtë për të quajtur në gjykatë kushtetuese, sipas parimit më mirë vonë se kur. Por natyrisht, po dhe duhet të kërkoj falje publike, pse nuk e çoi kur miratuar kjo marrëveshje, kjo gjykata kushtetuese. Nuk është parë, nuk është dëgjuar të dalë një ligj që përshtatet nga vendi penal dikë. Dhe ndërkohë po njëti kryeministër që shpëton nga çështja penale miliardat e Shqipërisë dhe hajdutët e mëdhtë të Shqipërisë, i njëti njerëz fut në burg njerëz për 3000 lekë fatura që u vran veten. Ju e dini shumë mirë që njeriu që vrau veten Lushnjë, ishte një person që akuzohej për një dëm financiar 38000 lekë të vjetra. Ndërkohë që dihej me dokumenta që ai nuk kishte vjedhur asnjë gram energji dhe asnjë lekë energji, por përdorte një sahatin e shtëpisë, katë i parë i shtëpisë, që kishte dhënë, kishte bërë dyqan. Dhe sa shqiptarë bëhen, shumë shqiptarë. Ajo që ndodh me Çezin është një ndër çështjet që janë hapur në politikën shqiptare. Le të themi që skandalet kanë përndjekur, të paktën akuzat e deklaruara ende të pahetuara kanë përndjekur eksponentë të rëndësishëm të majorancës shqiptare. Këtu sjell në vëmendje çështjet që kanë përfshirë edhe ministrin e Brendshëm, si çështjet që kanë përfshirë edhe eksponentë të tjerë, qoftë edhe ministrat e kabinetit qeveritar, për të mos folur që në kuadër betejës luftës kundër dekriminalizimit edhe luftës kundër korrupsionit kanë larguar edhe deputet majorancës nga kuvendi Shqipërisë. Në radhë parë ndoa të ndjekim së bashku një kronikë e cila ka të bëjë me një reagim të sotëm të një njeriu të urtë, nëse mund të themi, të Partisë Socialiste, ish presidentin Recep Mejdani, i cili pikrisht për situatën e krijuar, për skandalet e shpërthyera, për luftën kundër dekriminalizimit, kundër kapjes së shtetit, kundër oligarkisë, e ka vendosur gishtin tek arroganca e një njeriu. E ndjekim. Kryeministri Edi Rama duhet të jap dorëheqjen dhe të shpas zgjedhjet e parakoshme, si reflektim për zgjedhjen e të inkriminuarve në grupin socialist. Ishte kjo kërkesa e shprehur publikisht nga ish-presidenti Recep Mejdani në një intervistë për gazetën Panorama. Dikur njëri prej mbështesëve dhe këshilluesve të afërt për reformimin e Selisë Roz, sot njëri prej senatorëve socialist vjen me një lumë kritikash në adresë të kryeministrit Rama, që sipas tij me zgjedhjet e të inkriminuarve ka një llosur jo vetëm Partinë Socialiste, por edhe parlamentin. Hapat duhet të shoqërohen me dorëheqje e zëvendësime, pse jo dhe me rregullime tërësore pas ndryshimeve përkatëse legjislative kushtetuese, nëpërmjet një procesi të ri zgjedhor të përgjithshëm ose pjesor. Procesin e ndjekur deri më tani për dekriminalizimin, ish drejtuesi i lartë socialist e shikon si demagogji të kryeministrit Rama. Por rezultojnë false të gjitha deklaratet e bëra nga kryeministri, apo që vazhdojnë të bëhen ende sot nga të gjitha palët. Në gjykimin tim krahas procesit parlamentar ligjor të dekriminalizimit, që duhet të jetë sa më bashkëpunues dhe me shpirt konsensusi, duhet të ecet me shpejtësi edhe në procesin politik partiak, me rregullime statutore e strukturore, për shmangjen që në embrion të kësaj situate përfaqësimi, që na bën gaz të botës. Mejdani ka dhe një kërkesë konkrete për kryeministrin, të kërkoj falje publikisht për afrimin e të inkriminuarve në Selinë Roz. Ndërkohë më herët, kryeministri Rama është kritikuar edhe nga ish deputeti dhe ish ministri socialist Ndrej Legisi, i cili ka vendosur të tërhiqet nga politika aktive. Në dyrë që nuk kanë munguar zërat të tjerë të rëndësishëm, për kur fletë një ish president, një riurt, një politikan si Recep Mejdani, shqecimi bëhet akoma më i madhë. Është përfolur shumë për stadin në cilin ka rritur Shqipëria, edhe për shkak të akuzave të ngritura, megjithëse ende të pavërtetuara. Jeni dakord me tezën e zotit Mejdani, Shqipëria do të shkojë në zgjedhje të parakoshme dhe Edi Rama kërkoi falje publike? Absolutisht, çdo ditë që kalon ne zhvon për zgjedhje të parakoshme, sepse ato janë domosdoshme, pasi kemi të bëjmë jo me një qeveri thjesht inkriminuar, por një qeveri që po e çon vendin drejt falimentimit ekonomik. Është çështje me rëndësi kombëtare, sigurisë kombëtare zgjedhje parakoshme, për atë që po ndodh në Shqipëri. Recep Mejdani është nga pikpamja e një socialisti që po shes arrogancën e qeverisë, por nuk hyn thellë themelit, që kjo nuk është më Partia Socialiste, por është një oligarki
e drejtuar nga disa njerëz që i kanë marrë Partinë Socialiste si një lloj imazhi për të marrë pushtetin. Pra, e tha USB-i atë, po, nëse referohemi raportit të rezultatit të saj. Është një format, partia është si thosh një person juridik që i duhet sa oligarkie për të marrë pushtetin. Dhe ky pushtet aktual është një martesë artificiale, Rama Meta, ku loja që luhet tashmë ka futur në vorbën e vetë dhe opozitën. Ne kemi të bëjmë një opozitë e cila ka hequr dorë nga aksioni politik në 6 dhjetor, në 5 dhjetor 2014. Kur George Soros erdhi në Shqipëri të takuar me Lulzim Bashën, është bërë një pazar në atë tavolinë që ka zgjatur rreth 1 orë, ku 5 minuta ka qenë vetëm Lulzim Basha me George Soros dhe 45 minuta ka qenë bashkë me profesorët e tjerë, ku ka qenë Rem Zidani dhe Enri Çili dhe të tjerë, dhe profesorët e Partisë Demokratike. Ka qenë takimi i cili ka vendosur për reformën drejtësi, që do të jetë një reformë e cila kontrollohet nga njerëz të Soros në Shqipëri, dhe që PD-ja do bëj sikur vërtet dhe sikur lëret, dhe siç e dini, reforma drejtësi u bë pa e marrë vesh njerëj nga ana e PD-s, ajo me 300 pika. Un kam komunikuar ditën që është shpallur plani i PD-s për reformën drejtësi me 300 pika, me katër persona kritik jurist të njohur, avokat në fushë, dhe një person jurist të njohur Partisë Demokratike në sfond, i cili asnjë nga këta nuk ishte marrë vesh se ishte bërë ndonjëherë ndonjë takim për reformën drejtësi nga ana e Partisë Demokratike. Cili është interesi i opozitës? Sepse opozita ka shitur këtë punë në 10 orë 2014 me planin që në 2017, kur Shqipëria ka rënë në falimentit, të bëhet një qeveri stabiliteti Basha me Ramën. Kur Rama kryeministër, Basha zëvendës kryeminist. Ju thonë 2017, ne jemi në 2015, nuk e di a mbajnë 2 vjet. Po shkojmë në rrugë. Ju siç e shihni, në zgjedhjet e fundit lokale, PD-ja pati një dështim spektakolar. Në zgjedhjet lokale, PD-ja ishte një turp i vërtet në atë rezultat, po jo sepse ishte e tillë situata, po u shit situata. Kemi parë vjedhje votash pafund. Ju e dini që Partia Demokratike nuk kishte një qendër monitorimi të zgjedhjeve në gjithë Shqipërinë për herë të parë 25 vjet. Dhe nuk ishte gjë që raportonte abuzimet, vjedhjet, mashtrimet, dhunën fizike, kërcënimet me jetë që i ndodhin komisionerët në Shqipëri, sepse Partia Demokratike nuk ishte një qendër monitorimi. Nuk ka ndodhur kurrë që një parti opozitare në këtë hall që kishte Partia Demokratike këtë herë, të mos kishte qendër monitorimi të organizuar, pra atë grupin e madh me kompjuter që mashin telefon gjithë Shqipërinë, po ndodhi kjo, jep lajmin. Ka ardhur letra e Partisë Demokratike, e firmosa kryetari i partisë nga Eno Bozdo, 2 javë më pas na çoni të gjithë dhënat. Sepse nuk ishte plani për të fituar këtë zgjedhje, po për të krijuar një precedent. Pra, Shqipëria nuk ka opozit. Po, pra, nuk ka opozit Shqipëria, sepse kjo u shit në 5 dhjetor 2014. A e mbani më se 2 nëntorin 2014, çfarë proteste masive pati PD-ja? Të fuqishme. Dhe pati gjith... një habi shumë të madhe, dhe nga qytetarët se përse pakënaqësia nuk u kanalizua qenë... me energjinë që u krijua dhe po habia ka qenë për ju. Habia ka qenë për ju. Por mua ka zgjedhur vetëm 24 orë në 5 dhjetor. Kam dalë në atë kohë publikisht dhe kam shkuar ke kryeministria me 2 zonja të nderuara. Kam vënë nga i batanien kuris, në 8 vjetorë ka qenë, kemi dalë me ato 2 zonë dhe kemi ecur para kryeministrisë gjatë darkës. Dhe kemi bërë foto, se mediat nuk mund vinin. Dhe kemi bërë foto duke treguar, PD-ja nuk duhet ishte duke bërë aheng qytet studenti për të festuar 8 vjetorën e 1990-s, por duhet ishte përballë kryeministrisë me batanie për të filluar protestën që kishte planifikuar vetë. PD-ja kishte planifikuar 22 nëntor që protesta rrazu ishte në 8 vjetor. Dhe në 8 vjetor fillonte një lëmë protestash i madh që do kurorizohej në 20 shkurt me rrëzimin e kësaj qeverie, duke bërë blokime si për zgjedhjet lokale, si për reformën territoriale, si për fondet. Po është një parti shumë të madhe, e cila ka qeverisur gjysmën e periudhës së socializmit, që brenda ka, nuk është parti e një njeriu të vetëm. Po ju flas, sado influencë që mund kanë grupet sektora ndaj. Po ju flas për fakte që i kanë parë të gjithë televizionistët që po na ndjekin sot, që ka dalë Gens Pollon televizor në datën 10 vjetor dhe ka thënë, protestat do të fillojnë andaj nga fundi i marsit, fillimi i prillit, e ke zyrtare. Dhe PD-ja hoqi dorë nga protestat pas takimit me George Sorosin për të shpëtuar qeverinë Rama. Në fakt mos harroni që zyra e Zotit Bash është vizituar kohët e fundit shumë shpesh dhe nga ambasadori amerikan. Nuk më intereson. Mos harrojmë që Partia Demokratike mbajti lart flamurin e luftës kundër dekriminalizimit. Po, dhe çfarë fitoi PD-ja me luftën kundër dekriminalizimit në zgjedhjet lokale? Që ushtuan prapë të kriminalizuarit në zgjedhjet lokale, dash për kryetar bashkisë, dash për qytetar bashkiat. Çfarë fitoi PD-ja? Thjesht bën një teatr që ne na gënjej mendja se po shkojnë punët mirë, opozita po lufton. Jo, opozita e ka mbyllur luftën që në 5 dhjetor 2014 dhe po bën një teatr për të shkatëruar vetë strukturat e veta të Partisë Demokratike, sepse po nuk i shkatëroi strukturat e veta të Partisë Demokratike, atëherë fillon revolta nga brenda, se gjithë shohin dekadencën e të opozitës dhe të Shqipërisë. Dhe koncepti është që kështu justifikohet në 2017, që do të bëjë një aleancë me Partinë Socialiste. Sepse nuk kemi atë këtë duhet ju pyes. I thon ju thoni 2017 janë 2 vjet, ndërkohë që Shqipëria është e përfshirë nga skandale. Ju besoni që mund të fitojë Partia Demokratike zgjedhjet po të bëhen tani?
Unë di një tjetër që kjo majorancë nuk mund mbaj më kështu sirë, sepse ma thëtë Recep Midani. Ju besoni që kjo opozit me Eno Bozën, me Gens Polën, me Gens Rullin, me Edmond Spahn, me Ervin Saljani, me Gert Bogdani, Jure Tabakun, me Bart Kadiri. A mund të mbaj kjo majorancë? Kjo është pëtja ime. Mbaj kjo vota në Shqipëri? A mund të mbaj kjo majorancë? Kjo fiton prap. Fiton PSLSI-a prap. Nuk fiton PD-ja prap. PSLSI? Po, ju e pa 10 lokale, qëfar performanset të keqë bëri PD-ja. Ju e pa talim Kosovën si e shqitive të PD-ja. Se si e sabotuan fushat në ti shdo dit, stafi i elektorat që kësë aktuar Lulzim Basha, që ishte Gert Bogdani, Jureta Baku, ishte Eno Bozdo, ishte njëzit më të dështuar të nëqë. Në fakt, dit e për dit flitet gjithë një më shumë për mundësin e zjedet parakoshme. Zjedet parakoshme, që nuk i fiton PD-ja. Nën kretari lëse i Zotë Juli Manjani ka deklar Basha Rama si koalicion është një tezë që është artikuluar pak nga pak edhe nga unë në vitin 2014 dhjetor dhe kam deklaruar publikisht, kam bërë edhe protesta, kam reaguar në gjitha format e mundshme se si u shqit Shqipëria dhe si u shqit edhe 2015-2017, kam deklaruar atëre, jo sot, e gjenë në këtë fakt të publikuar në atë ko, që unë kam thënë tani u shqit edhe 2015 dhe 2017. Ne e pam 2015 si shkoj, se qëfar performanset keqe bëri Partia Demokratike në zirit lokale. Dhe nuk ishte padashe, nuk ishte nga paftësia, nuk ishte nga partia në rënje, por ishte e organizuar nga një staf drejtues si Basha ka marrë rrëdhësja në gjithë kolona e 5 e Sorosit në Partinë Demokratike. Njësus i qenë këtë grupë që ka marrë sot qeverinë, që është Edirama me gjithë grupën e vetë Sorosit, me Erion Velije me gjithë tjerët. Koncepti që ndronë që ne këtu sot jemi përbal një faktit që nuk mund të kundërshtoj kërkush, opozita nuk është në gjëndje të frymëzoj elektoratin për të rëzuar këtë qeveri. E kemi këtë fakt të vërdetuar nga zjedhjet lokale, sepse ushitëm. Po nuk ushitëm pa pasur dhe bashkëpunëtorët e vetë në pushtet. Unë po ju jap një fakt shumë konkret. Kam botuar në 10 maj 2014, pra kohë para zgjedhjeve, dhe në 21 maj 2014, më falë, 2015, se u shpreha gabim, para se bëjë data e zgjedhjeve, se si po shitë dalim Kosova në Tiranë, me detaje. Edhe ajo tezë që ngrita një muaj gjysë para ditës zgjedhjeve dhe një muaj para zgjedhjeve, u vërtetua gërm për gërm në këtë proces zgjedhor. Kishte njerëz brenda PD-s të cilët kishin marrë në kontroll situatën elektorale në zonat caktuara të Tiranës, që i shitën këto zgjedhje këtë Partia Socialiste. Në si mund të futen këta në zgjedhje me këtë skem? Këta prapë do të ishesin zgjedhjet, sepse këtë pushtet ka gjithçka në kontrol. Pra, unë nuk kam asnjë shans të besoj që po bën zgjedhje sot, mund të fitojë opozita për zonat këtë qeveri. Pra, le ta themi ndryshe, destabilitet politik nuk mund të ketë, sepse sipas jush është skema është ndërtuar në një formë të tillë që të garantojë gjithmonë këtë majorancë. Koncepti është që ka një destabilitet i cili është përplasja midis dy të pangopurve, dy të babëziturve Rama dhe Meta, të cilët janë përballë njëri tjetrit, po përleshen për hir të pazarit, për hir të tortës, pushtetit. Këta po përleshen për asnjë arsye vetëm se kush do e marrë 2017 dorën e pushtetit. Dhe opozita është pjesë aktor i kësaj skeme që po luhet lart. Dhe fatkeqësisht opozita del me tezat që përgatit Rama, siç rasti Tom Doshit. Rasti Tom Doshit është një skemë Ramës kundër Metës, dhe opozita e hëngri ka rremë dhe ngeli mes rrugës. Pse? Se nuk doli me dorëheqjen Rama Meta, po ditë vetëm dorëheqjen Meta. Kjo qeveri nuk mund të lavdërojë njërin e çajit tjetrin. Nuk mund të dilet me njërin. Në fakt, Ilir Meta nga skrepari përdori një batutë, sot sulmohet qeveria Rama Meta, nuk do të jetë çudi që nesër të sulmohet qeveria Meta Meta, madje të konsiderohet si një opozitë viktimizuar ajo Rama Basha. Ajo që më shqetëson mua në këtë rast është kur ju thash nuk ka destabilitet politik në sensin që kjo majorancë gjithsesi sipas jush edhe në rast kalohet në zgjedhjet parakoshme, është e garantuar për qeverisur në këtë formë. Jo, kjo në majorancë nuk ekziston, sepse Rama dhe Meta janë duke i futur thikat njëri tjetrit në shtëpi. Që do thotë, nuk kemi majorancë, pra kjo është kriza. Nuk është opozita kriza, është majorancë. Atë do të bishet kuptoja. Po pra, është qeveria që ka problemet, jo opozita. Opozita nuk i bën asnjë dëm, përkundër se kjo opozitë i shërbën Ramës për 3 vjet. Mos harojmë që fondi i gjithë kësaj lufte politike është një ekonomi që po shkon drejt kolapsit. Kjo është një ekonomi që po shtrëngohet. Është problemi jonë, jo atyre. Eksakt. Një element i këti populli nuk mund dali dhe të realizoj një ndryshim politik në Shqipëri, për aqë kohë sa nuk janë partit që e përfajsojt. Sepse ne kemi vërtetuar 25 vjetë që kjo është popull partish, do 30 vjetë që të bëtë popull qytetarësh. Që do të thotë, po nuk pati parti, nuk ka popull që bëjë ndryshim. Dhe kjo popull është një popull që zgjedhë gjithmonë në mes gjigantëve se kush dhe përfajsoj. Fertile për lindjen, ndoshta edhe të forcave të reja, për lindjen ndoshta të një frymë të re, një lëvizje të re. Në Shqipëri ka një skem kontrolli mediatik, shoqëri civile, të politikës, e cila nuk lejon asnjë gjë ndaljesh kësaj skeme. Çfarë do thotë? Mund t'ju kujtoj një detaj.
Ne kemi sot një media që quhet Birn Albania, ka dhe ka dhe një faqe, qytreporter.al. Kjo që shërben si çomangë sorrëse në Shqipëri për të kontrolluar sistemin mediatik. Si kjo është një sistem i tërë mediatik që nuk lejon asgjë jashtë kontrollit sorosian që të ngrejë kokën në Shqipëri. Skema është e tillë që asnjë parti s'mund të lindë po nuk qen kontrollin e Sorosit. Që do thotë, jemi ku jemi dhe ku do dalim, siç është rasti i Gjergj Bojaxhiut. Kam denoncuar në media publikisht Gjergj Bojaxhiun si një parti embrion sorosian i krijuar nga njerëz të Sorosit në Shqipëri. Dhe doli në mas zgjedhjeve që ishte majtë në fshetësit plot nga gjithë struktura mediatike në Shqipëri, sidomos nga strukturat e Sorosit mediatike, që ky njeri përfaqëson të lobet e interesit financiar të naftës në Shqipëri. Dhe ishte pjesë e krijimit të një mekanizmi sorosian. Unë mund t'jap me prova dhe me fakte se si çdo lëvizje që mund ndodhë dhe aktualisht në Shqipëri është e kontrolluar nga kjo skemë. Sepse luhet për miliarda, nuk po luhet për miliona. Pra, të gjithë se jaket e Donald Lu nga një selinë e një tjetër. Gjithë faktorin ndërkombëtar brenda brenda Shqipërisë. Gjithë faktorin departamentin e shtetit. Ka dhënë fjalë shumë të madhe ta dëgjojnë gjithë. Në Shqipëri nuk ka faktor. Dhe ky është fatkeqësia e këtij vendi, nuk ka faktor. Nuk ka faktor sepse i vrasin pa lindur faktorët, sepse skema e lartë ka këtë. Unë kam një pyetje, ka shumë pesimizëm në gjithçka që thoni ju. Ju flisni për një shtet të tërë të kapur. Dhe opozita ka. Kjo ndodh shtet të tërë, dhe kur them shtet të gjithë ato që përbëjnë, gjithë aktorët e rëndësishëm. Kjo ndodh sepse jemi në periferi të zhvillimeve ndërkombëtare dhe pak shqetësohen për ne, apo sepse jemi një provincë. Kam një përgjigje. Që nuk ngrihemi dot mbi vi fantazmat. Se ndodhi që në 1800-ën vetëm shqiptarët nuk e morën pavarësinë nga turku, por të gjithë ballkanikët e morën. Pse në 1990-ën ne ishim të fundit të gjithë Evropës? Sepse këtu ke ne, ndodhin gjërat në një format tjetër. Por ajo arsye që ka të bëjë me strukturën antropologjike të këtij komuniteti që ne jemi. Ne jemi popull patriarkal. Dhe kemi një marrëdhënie klanore me pushtetin. Që në kohë turku deri më sot. Dhe është një element që ka të bëjë me filozofinë, mentalitetin, kulturën tonë. Që do thotë, kende vërtet gjërat ngelin më zvarr se gjithmonë të tjera, edhe për arsye sepse modeli që ne kemi i raportit me pushtetin është i tillë. Korrupsioni dhe favoret klanet dhe struktura tipike patriarkale që ne kemi gjen një situatë fertile për oligarkët, për njerëz të pushtetshëm, për njerëz të fuqishëm. Dhe Shqipëria është e kapur për 25 vjetësh nga kjo skemë. Që do thotë, këta njerëz gjigant që drejtojnë Shqipërinë sot janë njerëz askushët e dieshëm, të cilët kanë marrë pushtet pikërisht nga kjo kulturë që ne kemi. Dhe unë nuk shoh asnjë shpresë. Nuk shikoni shpresë, por shoh rritet sociale, të cilat janë të mbarsura me një mbledh. Ja se do dila diku. Unë nuk shoh asnjë shpresë për aq kohë sa qytetarët shqiptar aktiv. Ata që janë si ne që reagojnë, nuk rinë heshtur, nuk bëhen bashkë për t'i vënë dërë më këse klase politike. Por nuk e bëjnë dot këtë gjë, se s'kanë asnjë shans ta bëjnë, sepse sistemi nga lart i kontrollon. Pse i kontrollon? Sepse është një skem që ka filluar në 92-shin, Shqipëri të funksionojë. Mbaj mendon në librat që kam lexuar në 1941-shin, ku erdhën serbët dhe krijuan Partinë Komuniste, morën Enver Hoxhën dhe ia dhanë një grup i njerëzish idiot dhe e vënë kryetar tyre. Serbët kryuan Partinë Komuniste, pastaj i dhanë forcë që të merrte në kontroll dhe orientuan luftën nacionale shqiptare, por asnjë në çetat partizane, në brigadat partizane, nuk e dinte kush ishte grupi komunist i çetës apo i brigadës partizane. E kanë marrë vesh 44 kur shkoi Shqipëria. Dhe kë grup komunistë që morën pushtetin atko, morën pastaj qeverinë e bën Shqipërinë 45 vjetësh e pam. E njëjta gjë ka ndodhur në 92. Po ju pse bëni atë? Më lutem mbaroj. Ju pse bëni? Ja përgjigje. Në 92-shin, e njëjta skem ndodhi në Shqipëri. Erdhi i franazi nga Amerika me porosit George Soros-it, takoi ca njerëz, i dha pushtet, i dha para, i dha fuqi dhe slantirët me ngrit kokën, krijuan një kapje të medias fillimisht, pastaj krijuan kapje shoqërisë civile, pastaj partive politike socialiste nëpërmjet Edi Ramës dhe pastaj Son Erion Velin, kështu me radhë ndërtuan një skem që ne e kemi parë. Ky grup njerëz shumë i gjerë, nuk është një parti socialiste. Sot i kanë media, sot i kanë banka, sot i kanë shoqërinë civile. Sot i ke në partitë politike, në pushtet, në opozitë. Këta njerëz nuk e lënë Shqipërinë lëvizje, sepse është një plan për të bërë shumë para në këtë vend. E disa para mund të bëjë Shqipëri pa fund. Është një vend parajs për të bërë para. Po nuk besoj se ka kuptuar vetëm ky person që thoni ju. Jo, ka kuptuar dhe shumë të tjerë. Nuk flas për John Sort. Jo, nuk flas për John Sort. Për skemën në këtë oligarki që ka suport, që ka suport. Eksakt. Kjo oligarki ka një plan. Të marrë Shqipërinë për 30-40 vite që vijnë. Po mos haroni John Kerry, sekretarin e shtetit. Menjëherë për të mos lejuar skemën që në atë kohë John Kerry ka thënë të rroqi vëmendjen. I kujtojmë që nga koha e Ukrainës ka thënë fjalë të arta, por foli sekretari amerikan i shtetit. Ka thënë dhe më vonë dhe Clinton. Nuk besoj se ka qenë retorike momentit. Nuk besoj se ka qenë retorike momentit. Mos harojmë se edhe në Parlamentin Evropian ka pasur deklaratë të tilla. Por Donald Luka thënë Departamentin e Shtetit, në Shqipëri nuk ka faktor. Kjo është përgjigjja e John Kerry që japin. Domethënë në Shqipëri ende s'ka faktor. Pse? Sepse nuk i lënë të ngrenë kokën faktorëve. Ju jeni një faktor. Un kam
e dini që un kam në përgjigje. Ju pse bëni? Ja t'jap përgjigjen. Un si sot një vit kam qenë ka Lenx Xhelili i ftuar. Po. Ka qenë hera e fundit që jam ftuar në televizionin e Shqipërisë. Sepse me urrë qeverisë më bllokua dalin në çdo televizion për 365 ditës. Sot kam për vjetorin dhe dalë spa mediatike në televizion. Keni Facebookun, ju shkruani për ditë, ju ndjekin shumë më tepër se sa në ekran. Jam e bindur që audienca e atyre postimeve që bëhen në Facebook, e vetëm tuaj, po të kujdo, janë ndjekura se sa në ekran. Po jap një garanci plot. Garancia është e tillë. Kjo qeveri ka kuptuar skemën e pushtetit. Skema e pushtetit janë budallet. Çdo thot. Do thot që budallet janë shumicë në çdo vend botës. Këta ç'bëjnë, kanë ndërtuar një strategji mediatike, marketingi politik, që punojnë për budallet. Sepse i mbushin mendje budalleve, kjo qeveri po punon, po bën shtet. Ka shpjeguar fjalë era shtete, era ashtu. Koncepti qëndron që në Shqipëri këta kanë kontrollin e televizioneve. Duke pasur kontrollin e televizioneve, dhe ju jeni të mbyllur për këtë arsye, se ju dini se ç'po hiqni pikërisht, sepse nuk pranoni të jeni pjesë e kësaj skeme. U po ju garantoj, si do shkojë ky Z në elektoratin periferik? Në atë elektorat që nuk do t'ia di për politikë, që do t'ia di për Facebook, po për adoleshentët e Shqipërisë që as duan të dinë fare se çfarë thotë për politikë. Ata kanë majorancën e njerëzve të painteresuar. Unë i quaj thonjza budallë, më kupton? E quaj në kuptimin e kulturës politike. Pa informuar, pa informuar politikisht. Ose të keq informuar. Kjo qeveri ka një strategji të shkëlqyer. Punon jo kjo qeveri, kjo oligarki. Kjo oligarki ka një marrëdhënie të shkëlqyer me ignorancën njerëzore. A arrin të ketë një marketing të shkëlqyer politik? Edhe më shumë vjen keq, pas një viti që dilin në një media, ju duhet ta mbyllni me këtë lloj pesimizmi. Altin Goxhaj, gjeje atë dritën se dhe mbyllën optimizm. Unë kam gjetur dhe s'ndalem asnjë ditë. Ti mbyllën optimizëm atëherë, se kështu siç jo, dua të bëj një thirrje që kanë bërë të tjerë këto dy ditë. E kanë bërë të tjerë. Fillimisht Sim Peka tha një fjalë të madhe, tha që më ra serveri kur doli më fal, bëhet pika pika të Bleonës. Dhe nuk e lexonte asnjëri për një javë lajmet e skandalit që kishte. Pak orë më vonë doli një status tjetër në Facebook nga një grup tjetër. Tha, o njerëz që thoni gjithkohës dele, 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 s'ka qytetar, po ka vetëm dele. Hajde ngrejmë gjithë bashkë, siç kemi. Atë ujku brenda vetes, që të mos e lëm këtë popull delesh në qeverisën ujqit. Po ne të gjithë bëhemi ujq që ta shqyejmë këtë qeveri ujqërisht, që shpëtojmë veten nga plani i tyre për të na shqyer nga sot deri në 2017. Dhe un po ju them, un jam shumë optimist në veten time. Jam shumë pesimist nëse qytetarët shqiptar do ta kuptojnë që po luhet me jetën e tyre, me fëmijët e tyre. Nuk ka zgjidhje tikën në Gjermani, nuk ka zgjidhje tikën në Evropë. Zgjidhja është këtu ke ne. Ky është nga vendet më të pasura të mundshme. Thjesht nuk e gëzojmë dot, prej 25 vjetësh, sepse këta që janë kapur nuk kanë plan të alçojnë. Por ne po ishim gjithë bashkë, këta rrezonin si kalare rëre. Kaq ju të kuptojmë popullin shqiptar. Altin Goxhaj, falenderoj që ishit tek tema e ditës. Natyrisht, mediat sociale kanë krijuar mundësinë që shumë të flasim. Kam pasur në këtë studio edhe një nga kolegët që e vlerësoi jashtëzakonisht, ka qenë një ndër kryeredaktorët e mi të parë, Armir Shkurti. Është një nga bashkëpunëtorët e mi më të ngushtë. Dhe në fakt ju mbyll emisioni i tij televiziv, arsye ditën e kam pasur ftuar në studio, ka arritur të ndërtojë një media jashtëzakonisht të ndjekur, është një zë shumë i rëndësishëm. Si Armiri kam shumë kolegë të tjerë gazetarë, të cilët kanë arritur në atë murin e tyre të Facebookut të ndërtojnë një media që motivon. Një media që arrin të shënjestroj. Me këtë që the? Po. Andi Betja, po? Në qershor 2014, tha për herë të parë, si analisti medias shqiptare, kjo është qeveria Sorosit. Pas 2-3 muajsh, televizioni ku e tha u mbyll, dhe emisioni ku e tha u mbyll. Sim Peka i dha mundësi dy herë kësaj gjë të thuhet. U mbyll emisioni. Armir Shkurti ma dha mua mundësin ta thohet, artikuloj këtë gjë. U mbyll emisioni. Ço të thosh me të që do mbyllet emisioni im? Unë mund të garantoj që kudo që un kam guxuar të artikuloj këtë tezë ka pasur fortunë, jo vetëm nga unë, por edhe kur e ka thënë vetë Andi Betja pa mua fare. Që do thot, duhet kuptoni kush armiku. Jo kundërshtari, armiku. Kam përshtypjen që armiku qëndron te kontrolli mediatik. E dini kush ka qenë sot dhe dje dy aktorët më të rëndësishëm që kanë goditur tezën që ne kemi artikuluar këto dy ditë? Cilet. Ka qenë Andi Bushati që tha teoria Basha Rama është një shpike e Facebookut. Ishte artikulli Andi Bushati. Ishte një mashtrim i plot, sepse Andi Bushati sa rguzon që dikush të tregoj Sorosin në Shqipëri godet atë njerëz. Siç ka goditur Andi Betin, siç ka goditur mua dhe shumë tjerë. Marrim radhën e dytë. Kemi pasur reagimin e reporter.al, Gjergj Rebarës. Ka bërë një teori që gjitha këto janë teori konspirative janë rrena. E merr rrugën nga George Soros në Shqipëri. Shifni hapni faqen, kush e paguan rrugën. Nuk dua të aludoj. Po ju them një gjë, po ju them një gjë. Sot në Shqipëri kanë censur të papart, pa dëgjuar. Dhe Agon Channel është në kushtet e paligjshmërisë totale i mbyllur dhe pa rroga, pikërisht sepse është një zë alternativë, të jep mundësi thuash gjëra të tmerrshme, të cilat janë të tmerrshme se ndodhin këto tmerre në qeverinë shqiptare. Të tjerët nuk guxojnë, zbehet. Nuk besoj që themi gjëra të tmerrshme. Ne kemi vendosur të themi të jemi në funksion të interesit të qytetarëve.
Gjëra që po ndodhin këtu janë të tmerrshme. Ajo që është më rëndësi, atë isha duke thënë pak më parë, nëpërmjet mediave sociale kam parë kolegë të artikuluar me qëndrime jashtëzakonisht interesante. Kam parë dhe kolegë që kanë ndryshuar, jo vetëm kolegë, por edhe profesorë shoqërisë civile, të cilët kanë mbështetur një strategji të ardhjes në pushtet një forcë saktuar me dëshirën e ndryshimit, dhe më pas janë zhgënjur, ashtu siç janë të zhgënjur nga opozita, siç janë të zhgënjur nga e gjithë politika. Uroj që të energjizohet edhe në këtë studio zëri tyre, do t'i kem të ftuar në ditë ardhshme. Altin Gozha, ju falenderoj. Falenderoj. Uroj punë të mbarë, nderuar të shikues, ishit me temën e ditës. Rishimi nesër mbrëmje, mirupafshim.